kështu, edhe pse ai e ka zhanrin, ndoshta për moshën tonë, se ne nuk është i pëlqyshëm aq shumë, i pranushëm, po ai e ka zgjedhur zhanër, edhe shkon me, me atë zhanër, ka vazhdu. Rinia pe për krahin. Por jo si ishë mësuese e ti, si është e një suksesin e ti? Më pengon edhe më mungon që ai nuk e ka vazhdu shkollimin. Ai e ka ndërprej shkollimin edhe është marrë mas këti zhanrit. Thoni që ka pas kapacitet të madhë në se kishë vazhdu? Po shumë, po shumë. Jam shumë e bindun, ai edhe sot me vazhdu, ai mbaron. Se ka kapacitet. Ka kapacitet shumë. Por keni kontakt me muzikun ndo njëherë? Po, muzikun më viziton më shpesh, më uron festat, më ndëron shumë. Kështu që kemi kontakte me te. Në fakt se mbani kontakte ende me nëzën si tuaj, e të regon edhe... Edhe nuk është vetë muzikun? Po, është shumë e vërtet, por për që mbani kontakt me nëzën si tuaj, e të regon edhe iniciativën që muziku e more për tërmetin që ndodhin në Shqipëri. Nëse mund të kujtoni atë qëfar i keni shkruajtur, sepse ju keni qenë vullnetare dhe mënyra se si ja keni shkruajtur një mesaj, ka qenë shumë i veçantë. Po, më kujtohet. Më kujtohet taj mesaj. Më ndi më kujtohet kur muziku më erdhi për ngushëllimet e Nipit, me 7 shokë të tjerë më erdhi në shtëpi, edhe ajo ishte një ndjesi me gjithë nxënësa të tjerë, ata jonë marrë tutash, jonë bo bura e krejtë ashtu, po thashune që kom vepru shumë, jonë mundu shumë me danë prej vetës. Mund ta këtë regoj mesajin duke qenë se pju kujtohet? Ajo që fari keni shkruajtur? Nuk më kujtohet për moment, shka i kom shkrujt, veç sigurisht që i kom shkrujt, më vjen mirë. Ju i keni thënë që nga paga juaj e ollët, keni vendosur të ndani një shumë caktume për iniciativën që aje keni marrë. Po, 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 është e vërtet edhe aje më ka thamë su se ti për këto mësë brengas. Unë më baroj gjdo gja për ty. Për që të janë? E kryu obligimet une për ty, edhe nuk ka pranu që une... Për cilë janë zënësit e tjerë që ju bëjnë krenarë, të cilë tashmë janë në skenë? Po, si jo, unë kom edhe mjek, edhe inxinjerë, edhe në vendet tjera të punës, jam shumë krenare me gjitha ta që kanë arritë, si nga gjinia femnore, ashtu edhe mashkullore, po vërtit kom punu, pa e kursu vetën, pa e me ndu kursin. Po këmë thënë, është obligim moral i imi që unë t'jap maksimumin për ata fëmi që i kom para vetës. Edhe a besoni që unë e kom përcjell gjenerat me 27 nxënësa, kur ka pas klas me 12 nxënësa. Më besoni që publikisht për shprejna, ka pas familje që ja kom su fëmiun e tretë, edhe njere ishin rrështë,